grămadive de se creanu sot në kënajsi me respekt në emri tom të grupit muzikor është një festë veçantë dhe një ditë e shënuar për familjen Shehu. Si babaj dhe si djali e ka një ditë të lindje në të dore e duhet të bidje të shumë të fort për familjen. Për baba në krye, gjithashtu dhe për prinsin e vogël Amendo! Kërëve gjithë dhe kanofshin një mëronje sanë fukur, sanë përshme, në mbanin tonë, më në krye e Berina Vanili! Amendo! Gjithashtu dhe më përgole dhe dhe mi, e kjo syka, Amen.
Eu vou lá viver.